Dhe tani, ku t'i bëjmë shërbim me këto lëvizje që po bëjmë? Sigurisht armiqve të shqiptarve, po duar të rokisin, Alfa, Telma, Melma, Qajon, këto, Alfa. Kjo deklarata e Ahmetit u kuptua si sulm ndaj medjave të lartë përmendura e i menjëherëshëm ishte edhe reagimi i shoqatës e gazetarve. Kjo deklaratë skandaloze është e dëmshme dhe mund të kërcënojë sigurinë e gazetarëve dhe punonjësve të medias, duke nxitur kështu cenzurë në një kontekst më të gjerë. Deklarata është në veçanti problematike sepse vjen nga një kryetari një partie politike që është pjesë e qeverisë dhe mund të stimulojë sulme dhe kërcënime ndaj medieve dhe gazetarëve nga anëtarët e partisë dhe kjo mund të sjellë pasoja shumë negative për lirinë e shprehjes. E nga BDI arsyeton, thonë që kryetari nuk ka pas fjalën për asnjë media konkrete, por për personat që eksponohen në këto media. Në tubimin e mbrëmshëm me qytetarë në Kostivuar, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Zotri Ali Ahmeti foli për mungesën e angazhimit të partive politike maqedonase me qytetarët në kontekst të marrëdhënieve me shqiptarët sepse është shqetësuese urrëtia ndaj udhëheqësve shqiptarë dhe institucioneve të shtetit, e cila shfaqet nga qytetarët maqedonas në emisione kontaktuese në televizionet maqedonase me etiketime si Bugar Osmani, artan terroristi dhe ofendime të vrashta ndaj vet Ali Ahmeti dhe të tjerëve. Zotri Ahmeti nuk ka përmendur media armiqësore, por tone agresive armiqësore nga qytetarët të nxitur nga partitë politike në emisione kontaktuese në këto televizione. Për deklaratën e Ahmetit mbrëm reaguan edhe nga agjencia për media.